disa metra të gjera e të thella dhe plot me naft bruto. Dhjetra gropa të tila janë kryuar ndër vite në fshatin Kalmi Math në Fier. Janë këthyrë në kërcenim për fëmijet. Janë të rozikshme për fëmijet. Se fëmija nuk di dhe vete hithet brenda. Po, në kare në fëmijet brenda, në kare në baktia. Po, këto, shpes dhe këto nuk logaritem, po, ne ruajnë vete fëmijet. Vina një vijë, vina një fëmijë, në një shorë, da në hava tikën. Temperaturat e larta e të verës e shkri naftën dhe era hidrokarbureve për hapet në të gjithë fshatin. Ndotja me madhe është ashti, behari. Bëm provë të afrohesh atje, u përvlove fare. Të gjithë lagjen të aqosh në spital, post që me karbon gjak. Të kjo ndijet 24 orë, 24 orë. Nuk jetohet. Kjo situat ka më shumë se 30 vite. Banorët tregojnë se aty kalojnë tubacionet e në kompanis Alpetrol, që si pas tyre kur nuk ka ndërhyrë për të dhënë zgjidhje e kësaj problematike. Nga shteti po s'bet asgjës. Edhe tokat bujësore po bën të papunueshme vit pas viti. Situatën ngjashme është në shumë fshatra në zonën naftëmbajtëse të Fierit, ku banorët kërkojnë ndërhyrje për largimin e gropave të naftës bruto, por asgjë nuk është bërë.